Zonja dhe zotrinj, ju përshëndes sërish. 1.4 milion shqiptar të pajisur me pasaporta duhet që brenda 6 muajve të marrin dokumentat e reja, sepse pasaporta u skadon së bashku me kartat e identitetit deri në muajin qershor, periudhë në cilën zhvillohen dhe zgjedhjet lokale për emigrantët. Aplikimi kryhet pranë ambasadave dhe konsullatave. Më 31 dhjetor u shpall gara për dhënien me koncesion të termocentralit të Vlorës. Për këtë impiant u investuan $130 milion dhe nuk u vënë në punë asnjë ditë. Tani kërkohen edhe 58 milion euro investime nga privatët për ta rivënë në punë për prodhimin e energjisë elektrike. Moti shumë i ftohtë me temperatura deri në -14 gradë paralajmërohet në gjithë territorin e Shqipërisë. Ngrica do të ketë dhe në zonat bregdetare, ndërsa rreshtet e të Borës që sot mbuluan juglindjen dhe verilindjen e vendit. Sinoptikanët thonë se temperaturat nisin të rriten të hënën që vjen. Në vitin 2004, një përplasje me armë mes disa grabitësish dhe forcave të rendit përfundoi me vrasjen e një polici dhe plagosjen shumë rënd të kolegut të tij. Resmi Hasan Papaj pas plagosjes u paralizua dhe s'mund të ecë, por ai nuk është dorëzuar dhe vijon punën vullnetarisht në policinë rrugore të Tiranës. Një 1.4 milion shqiptar të pajisur me pasaporta duhet që brenda 6 muajve të marrin dokumentat e reja, sepse pasaportat e tyre po skadojnë së bashku me kartat e identitetit. Për emigrantët aplikimi kryhet pranë ambasadave dhe konsullatave. Juli Ristani bisedoi me drejtuesit e Ministrisë së Brendshme, të cilët shpjegojnë se si duhet veprohet. Viti 2019 sapo ka nisur dhe Ministria e Brendshme u bën thirrje shtetasve shqiptar që të verifikojnë dokumentat e identifikimit, pasi sipas këtij dikasteri janë gati 1,5 milion karta identiteti dhe pasaporta biometrike, këto të fundit më të pakta në numër, të cilat skadojnë deri në qershor të 2019-s, muaj kur dhe mbahen zgjedhjet vendore në Republikën e Shqipërisë. 1.4 milion karta dhe pasaporta janë të shtetasve shqiptar që jetojnë në Shqipëri dhe jashtë saj. Riaplikimi për kartë identiteti dhe pasaport mund të bëhet duke filluar që nga janari 2019 dhe sa më shpejt aq më mirë për të shmangur radhët e gjata dhe konfuzionin. Si procedon një qytetar të cilit i skadon karta identiteti tani së shpejti? Mua për shembull më skadon karta në mars të 2019-s. Pasi të pajisemi me kuponin në zyrat postare, duhet të paraqitemi direkt te zyrat e shërbimit aleat, të cilat gjenden në një sit administrative. Çfarë hapash ndikjen për të nxjerrë një pasaport të re biometrike? Paraqiten në komisariatin e policisë në njësinë administrative ku ata banojnë, bashkë me 2 foto dhe me dokumentin e vjetër, sigurisht mbasi ka prerë dhe kuponin në zyrat e shërbimit postar. Sipas Ministrisë së Brendshme, janë mbi 3,5 milionë shtetas shqiptar me të drejtë vote brenda dhe jashtë vendit. Emigrantët nuk kanë nevojë të vinë në Shqipëri për të pajisur me dokumentet e reja. Besoj edhe me e-konsullatën, pra me shërbimin e ri konsullor, riaplikimi është i lehtë tashmë edhe për emigrantët shqiptar. Një kupon për letër njoftim kushton 15.000 lekë të vjetra, ndërsa për pasaportën është 75.000 lekë të vjetra. Ministria e Brendshme ka nisur tashmë fushatën e sensibilizimit për shtetasit shqiptar, duke shpërndarë të gjitha informacionet e duhura në zyrat që pajisin qytetarët me këto 2 dokumenta të rëndësishme, kartën e identitetit dhe pasaportën biometrike. Për Top Channel, Juli Ristani. Më 31 dhjetor u shpall gara për dhënien me koncesion të termocentralit të Vlorës. Për këtë impiant u investuan $130 milion dhe nuk u vu në punë asnjë ditë. Tani kërkohen edhe 58 milion euro investime nga privatët për ta rivënë në punë për prodhimin e energjisë elektrike. Termocentrali i Vlorës, investimi që u kushtoi taksapaguesve $130 milion, por që nuk u vu asnjëherë në punë, do t'jepet me koncesion tek privatët. Ministria e Energjisë ka hapur në datën 31 dhjetor zyrtarisht procedurat për të dhënë me koncesion për 20 vjet termocentralin, i cili ka një fuqi të instaluar prej 97 megavatësh. Sipas dokumentave të shpallura në faqen e Agjencisë së Prokurimeve Publike, privati do të investojë 58 milion euro për të riparuar defektet e termocentralit, si edhe për të ndryshuar sistemin e prodhimit të energjisë nga naftë që është aktualisht në gaz për të ulur kostot. Dhënia me koncesion nënkupton që pronësia e tecit të Vlorës do t'i mbetet shtetit. Kompania fituese do të ketë drejtën e shfrytëzimit të termocentralit për 20 vjet, duke prodhuar energji dhe duke e shitur atë në shtet ose në treg të lirë. Në dokumentat paraprake të tenderit, Ministria nuk ka marrë përsipër blerjen e energjisë që do të prodhoj privati nga teci.
por burime nga kjo ministri thonë se fillimisht do të priten ofertat dhe në bazë të tyre do të negociohen kushtet më të përshtatshme. Termocentrali i Vlorës lindi si një ide e Bankës Botërore, e cila organizoi edhe procedurat e tenderit. Vepra u ndërtua nga një kompani italiane e quajtur Tecnimonti, e cila u pagua $130 milion, por dorëzoi një termocentral jo funksional dhe defektoz, që nga përfundimi në vitin 2011 teci i Vlorës ka qenë në konservim, pa prodhuar asnjë ditë energji elektrike, për shkak të defekteve dhe kostos së lartë të prodhimit me naftë. Pushimet e festave mbaruan dhe politika i rikthehet konfliktualitetit të saj. Më 7 janar studentët do të kthehen në protest, por kjo nuk është sfida e vetme. Qeveria ka nisur të plotësojë disa nga kërkesat thelbësore të tyre, por ndërsa koha kalon, një tjetër sfidë po afron. Zgjedhjet lokale, të cilat për shkak të mosmarrveshjeve mes pozitës dhe opozitës rrezikojnë të zhvillohen pa kryer më parë reformën zgjedhore. Viti vjetër i la rrugën të riu duke kthyer faqe, por për klasën politike 2019 vjen me halle të vjetra. Kryeministri Edi Rama betejën e parë nuk e ka me kundërshtarin politik, por me studentët, të cilët më datë 7 janar kanë paralajmëruar rinisjen e protestave. Ju jeni aleat të mi, ju nuk jeni aleat të Lulit, ju nuk jeni aleat të Monikës, ju nuk jeni aleat të komshinve, ju jeni aleatët e mi dhe unë jam aleati juaj. Kabineti qeveritar këtë vit vjen i rifreskuar, por një përgjigje pritet dhe nga Ilir Meta president për 8 pyetje të reja dhe një zëvendës kryeministër të ri. Presidenti për refuzim u vendos me Sandër Leshajn. Në presidencë mbizotron heshtja, ndërsa për opozitën mosdekretimi nga ana e Metës do të ishte i bazuar së paku për ministrin e jashtëm. Por mazhoranca nuk e ka me nxitim ndërkimin e kërkesës për dekretim, përsa kohë sesioni i ri parlamentar nis më 21 janar. Ku me shumë gjas opozita do të vendosë të rikthehet apo jo bojkotit parlamentar, pas refuzimit të nismës së saj për vetingun në politik. Jashtë parlamentit, betejë do të vazhdojë. Ky është misioni më i rëndësishëm që Partia Demokratike që opozita kanë sot, të jenë krahët qytetarëve e të prinë protestës qytetare për ta sprapsur dhe mposhtur të keqen, për t'i hapur rrugën Shqipërisë shpresës. Me zgjedhjet lokale në Prag, acari i këtij viti do të ndihet më shumë mes dy kampeve politike. Dështimi i reformës zgjedhore dhe votimit elektronik do të ndezë më shumë tensionin politik. Opozita ka kërkuar zgjedhjet e parakohshme dhe vendore në një ditë, një kërkesë që mazhoranca deri më tani e ka injoruar. Klima e zgjedhjeve të qershorit pritet të reflektohet edhe në përgjigjen që Shqipëria pret nga Brukseli për hapjen ose jo të negociatave. Rumania, e cila mori presidencën e radhës së BE-s, e ka shprehur hapur se do të jetë një avokate e fortë e antarësimit të Shqipërisë, por verdikti përfundimtar i takon vendeve anëtare, të cilat kanë kërkuar rezultate të prekshme në luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, si dhe ngritjen e SPAK-u dhe Byros Kombëtare të Hetimit, të cilat edhe pse kanë kaluar 3 vite nga miratimi me konsensus i reformës në drejtësi, nuk janë ngritur ende. Ashtu siç ishte lajmëruar, nisën në rreshtet e të Borës, ndërsa temperaturat pritet të ulen në orët në vijim për të shkuar disa gradë nën zero gjatë natës. Në veri dhe në jug, mëngjesin e sotëm pati rreshje të Borë. Temperaturat e ulta dhe rreshjet e Borës kanë përfshirë pjesën më të madhe të vendit këtë të njëjtë. Në qarkun e Kukësit ka patur rreshje të lehta bore dhe prezenca akulli në rrugë. Në qarkun e Dibrës ka patur rreshje të pakta dëbore si dhe pranit të ngricave në rrugë. Në qytetin e Peshkopis, prezenca e dëborës është më e vogël, ndërsa në rrethina trashësia e saj shkon deri në 30 cm. Ulja e temperaturave në -7 gradë shoqëruar me rreshje bore gjatë natës në Bulqiz. Si pasojë e rreshjeve është vështirësuar qarkullimi për shkak të ngricave në disa rrugë rurale të njësive administrative, Trebisht, Ostren, Martanesh, Zerqan, Shupens dhe Fush Bulqiz. Probleme nga rreshjet e Borës ka patur edhe në disa zona malore të Prenjasit dhe Librazhdit. Akset rrugore në Rajc, Stëblev dhe Sopot janë të kalueshme vetëm me zinxhir. Edhe në Qafthan, qarkullimi i mjeteve bëhet vetëm me zinxhir. Moti keq ka përfshirë edhe qarkun e Korçës. Të paktën në -15 gradë Celsius parashikohet të shkojnë temperaturat minimale, ndërkohë që nuk kanë munguar as ngricat dhe rreshjet e Borës. Në zonën e Dardhës ka arritur trashësia maksimale e Borës në gjysmë metri, ndërkohë që në Voskopoj, por edhe në zonën e Ersekës raportohen 20 cm borë. Sipas të dhënave, akset nacionale në një pjesë të tyre paraqiten me probleme. Segmenti Korç-Dardhë, Korç-Voskopoj, Korç-Qafaqi
Lloqarit janë të kalueshëm vetëm me zinxhir, ndërkohë që pjesa tjetër e segmenteve rrugore është e hapur dhe kalohet pa problema. Reshje të denduara bore ka patur gjatë natës së mbrëmshme në Llogora. Trashësia e borës ka arritur deri në 20 cm, ndërkohë që automjetet lejohet të kalojnë vetëm me zinxhir. Reshjet e borës kanë zbritur deri në lartësinë 300 metra në Gjirokastër, duke mbuluar pjesën e sipërme të qytetit dhe zonën e Dropullit. Zagoria dhe Pogoni janë të mbuluara nga bora, ndërsa qafa e Çajupit është e kalueshme me vështirësi. Grica do të ketë dhe në zonat bregdetare, ndërsa në zonat malore temperatura do të shkojë deri në -14 gradë, sinoptikanët thonë se temperaturat nisin të rriten të hënën që vjen. I ftohti polar ka zbritur në të gjithë territorin e vendit tonë. Duke nisur nga mesnata e së mërkurës, temperaturat kanë rënë ndjeshëm dhe e zona veriore dhe juglindore e vendit është të përfshirë nga reshjet e dëborës dhe ngricat. Temperaturat më të ulta janë shënuar në mëngjes, ku është shënuar -7 apo 8 gradë Korça, Erseka dhe Puka me Kuksin, ndërsa maksimalja pritet të shënohet në mesditë, ku do të arrijë jo më shumë se 9 apo 10 gradë në zonat bregdetare si Saranda për shembull. Por në orët e pasdites pritet një rënje tjetër e temperaturave, sa në zonat malore ato do të zbresin në -14 gradë Celsius dhe e dita e premte dhe e shtunë do të jenë edhe më të ftohta. Temperaturat në zonat malore do të shënojnë nga -13 gradë, kryesisht në Barancur dhe në Ersek, ndërsa maksimumi në këto zona nuk do të shënojë më shumë se 0 apo 1 gradë. Ndërsa në zonat e ulta do të shënojnë vlera negative, -1, -2 gradë do të shënojnë në zonat bregdetare, Saranda apo edhe Durrësi me Vlorën, ndërsa vlerat maksimale do të shkojnë në 7 apo 8 gradë edhe në këto zona. Temperaturat pritet të ngrihen fillimin e javës që vjen. Nga e hëna, pritet një rritje graduale e vlerave termike në të dy ekstremume, duke rikthyer vlerat normale të dimrit, ku nuk do të jenë më shumë se -5 apo -6 gradë në zonat malore dhe maksimumi në 10 apo 12 gradë në zonat e ulta. Meteorologët shpjegojnë se i ftohti i këtyre ditëve është si pasojë e masave ajrore polare që kanë prekur Ballkanin, përfshirë edhe vendin tonë. Bonusi për mjekët që të shkojnë dhe të punojnë në zonat e largëta nuk nxiti shumë specialistë që të përfitojnë, por edhe ata që kanë shkuar ankohen se nuk kanë kushte. Mjekët ginekolog që shkuan në maternitetin e Burrelit i kanë bërë një letër shpjeguese ministres së shëndetësisë, ku tregojnë se për shkak të mungesës së mjeteve të punës, në atë maternitet nuk mund të kryhen lindje. Pas dështimit të mbulimit të shërbimit shëndetësor me mjek me bonus në zonat të largëta ku ka mungesa të theksuara mjekësh specialist, edhe mbulimi nëpërmjet patronazhimit nuk funksionon. Pasi e kanë bërë për një vit, ku mjek nga Tirana shkonin të ofronin shërbim për disa ditë në maternitetin e Burrelit për lindjet e planifikuara, ekipet e mjekëve ginekolog obstetër thonë se shërbimi nuk mund të mbulohet në këtë formë. Ata janë drejtuar këto ditë me një letër ministres së shëndetësisë Ogerta Manastirliu, ku i thonë se nuk do të presin më lindje në maternitetin e Burrelit. Pavarësisht se dërgimi të gjithë mjekëve duket të jetë i pabazuar dhe i paspecifikuar në mënyrë të qartë në kontratën e punës, edhe pse një detyrim jo ligjor, ne si staf mjekësh shkojmë në respekt të misionit të mjekut për të ndihmuar një situatë emergjente. Bazuar sa më sipër, ju informojmë se gjatë periudhës së caktuar të shërbimit në spitalin e Burrelit nuk do të asistojmë lindje normale dhe operative. Përveç kësaj, ekipi i mjekëve që ka firmosur këtë letër i bën me dije ministres së shëndetësisë se kushtet në maternitetin e Burrelit janë përtej normales. Salla e operacionit nuk ofron siguri pasi mungojnë instrumentat e nevojshme për lindje. Mungon gjaku për të ardhur në ndihmë nënës në rast nevoje. Mungon ngrohja në maternitet, çka rrezikon jetën e bebes dhe të nënës. Për të gjitha këto, në rast të fataliteti, mjekët janë të riskuar nga kodi penal. Ndaj duke i parashtruar të gjitha mangësit, mjekët i bëjnë me dije ministres Manastirliu se shërbimi shëndetësor nuk mund të mbulohet më nëpërmjet patronazhimit, por paralelisht me krijimin e kushteve në maternitetin e Burrelit, të gjej mënyra dhe të punsoj mjek obstetër ginekolog atje. Çdo ditë në Parku Natyral të Zagorisë dëgjohen të shtënë armësh, banorët flasin për gjahtar që shkelin moratoriumin për ndalimin e vrasjes së kafshëve dhe shpendëve. Gjuetja e palishme po shfaros një pjesë të faunës në Parkun Natyror të Zagorisë. Banorët e zonës raportojnë për të shtëna të përditshme në të gjithë krahinën. Me një sipërfaqe prej 24.600 hektarësh ndarë në 2 zona me prioritet të diferencuar, statusi i Parkut Natyror ju dha Zagorisë 6 muaj më parë për të garantuar mbrojtjen e florës dhe faunës, si dhe orientimin e krahinës drejt ekoturizmit.
Agjencia e Zonave të Mbrojtura konfirmon praninë e gjuetarëve të palishëm, ndërsa inkurajon banorët të denoncojnë sidomos gjuetin gjatë natës. Specia më e goditur për periudhën mbetet deri i egër, por banorët flasin edhe për gjuetin e kaprollit, thellëzës dhe lepurit. Në këtë kuadër, neve jemi në teren. Mund të themi që është frenuar në mënyrë të madhe gjuetia, prapse prap ka patur disa raste ku gjuetar të pandërgjeshëm dalin për gjueti. Prania e madhe e armëve të gjuetis me leje në të gjithë territorin e qarkut është duke sfiduar moratoriumin e gjuetis. Agjencia e Zonave të Mbrojtura vetëm mund të padis gjuetarët që kapen në kushtet e flagrancës me gjatë të vrarë, ndërsa qarkullimi me armë gjahu në këtë territor nuk është një akti i kundraligjshëm. Kamerat kurth që po instalohen në shumë pika të parkut shpresohet që të gjurmojnë përveç faunës së egër edhe gjuetarët e palishëm. U bëj thirrje këtyre gjuetarëve se administrata e Zonave të Mbrojtura do të jetë në mbrojtje të faunës në Parkun Natyror Zagoris, të kësaj vlere të madhe të këtij parkut dhe të zonës. Shoqata Zagoria është drejtuar disa herë gjatë javëve të fundit të autoriteteve që të marrin masa për të shpëtuar faunën e rrallë të zonës nga një sulm periodik. Banorët flasin edhe për kërcënime që po vijnë nga grupe dominuese të gjatarëve për të heshtur mbi situatën. Në vitin 2004, një përplasje me armë mes disa grabitësish dhe forcave të rendit përfundoi me vrasje në një polici dhe plagosjen shumë rënd kolegu të tij, Resmi Hasan Papaj, pas plagosjes u paralizua dhe s'mund të ecë, por ai nuk është dorëzuar, ai vijon punën vullnetare në Policinë Rrugore të Tiranës. Le të ndjekim Jeni Ferhatin. Një 24 maj i largët i vitit 2004 ishte dita që i ndryshoi jetën përgjithmonë efektivit e policisë rrugore, Resmi Hasan Papaj. Ai nuk e dinte se atë mbrëmje në krye të detyrës do përballej me krimin. Pasojat ishin teje të rënda. Nga shkëmbimi i zjarrit me agresorët gjatë ndalimit të një makine të vjedhur, Resmiu vetë do mbetej i paralizuar, ndërsa kolegu i tij në shërbim, Allaman Dervishi, fatkeqësisht nuk i mbijetoi dot plagëve të marra. Historia është një histori shumë e dhimbshme, të jam i sinqert, është shumë e dhimbshme, është shumë e vështirë të dalësh një natë nga shtëpia dhe të shkosh për në punë dhe të kthehesh në gjendje siç jam kthyer unë, siç është kthyer për fat keq kolegu im që ka humbur jetën edhe ai në krye të detyrës. Është një histori shumë e dhimbshme. Por jam detyruar që të ecim përpara, jam detyruar që të përshtatem me këtë mundësi që kam pas. Nga ngjarja sot kanë kaluar plot 14 vite. Këto janë trauma të rënda, dhe është shumë e vështirë, shumë njerëz nuk e përballojnë dot. Unë jam munduar me forca e mia, me ndihmën e familjes, me ndihmën e kolegëve që i falenderoj sepse kam pas që nga momenti ndodhjes ngjarjes sime deri më sot një mbështetje shumë fuqishme, pa përjashtim nga gjithë efektivat e policisë, sidomos policisë rrugore. Pasioni për policinë ka bërë që Resmiu mos ta harrojë misionin për të cilin dikur u betua. Sot ai ndihmon vullnetarisht çdo ditë për rreth 3 orë kolegët e tij të kartotekës në Policinë Rrugore të Tiranës. Të jam i sinqert për te gjendjes që jam, për te problematikës që kam, për te kufizimeve që kam, ndjem pjesë aktive, ndjem e integruar dhe të jam i sinqert kam gjetur një ambient shumë të ngrohtë këtu nga gjithë kolegët, nga gjithë drejtuesit e policisë. Ndjem mirë. Policia e shtetit numëron 200 efektiv të rënë në krye të detyrës, ndërsa Resmi Hasan Papaj mund të cilësohet dëshmori i gjallë i uniformave blu. Kryekomunari Ferizaj thotë se do t'i kërkojë qeverisë që të mbyllë të gjitha pikat e basteve, por dhe sallat e masazheve në të gjithë Kosovën. Në qytetin që ai drejton, ka nisur ndërkohë një aksion për mbylljen e basteve ilegale në Kosovë, ku marri po një rritje.
9 pika baste shumbyllën në Ferizaj përpara një jave pas një aksioni të ndërmarrë nga Inspektorati i kësaj komune në bashkëpunim me policinë. Në shpjegimet e dhëna theksohej se shumica e këtyre aktiviteteve nuk zotëronin një certifikat biznesi dhe as kushtet minimale teknike për zhvillimin e veprimtarisë. Kryetari i komunës Agim Aliu thotë se do t'i kërkojë qeverisë së Kosovës mbylljen e të gjitha lojrave të fatit dhe salloneve të masazhit në zonë. Vërtet do duhet që edhe vetë qeveria të reflektonte edhe në ligjin për lojrat e fatit. Unë do të kisha mbyllur të gjitha bastorët dhe kazinët, kudo që janë ato, por në veçantë Ferizaj. Aliu është angazhuar me kohë për atë që e cilëson si tolerancë zero ndaj bizneseve që çdo ditë favorizojnë informalitetin fiskal dhe rrezikojnë mirëqenien e qytetarëve. Ndërkohë ai u ankua se Ferizaj po penalizohet në aspektin buxhetor për shkak të keq menaxhimit të qeverisjes së kaluar. 90% e buxhetit të këtij viti sipas tij është borxhi i komunës. Zgjati vetëm pak muaj angazhimi i Mërgim Mavrajt në Greqi tek Aris i Selanikut, skuadër ku aktivizohet dhe futbollisti tjetri kombëtarët shqiptare Migjen Basha, mbrojtësi 32 vjeçar, mbylli kontratën me ekipin grek për t'u bashkuar Ingolstadit në Bundesligën e dytë në Gjermani. Mavraj nuk ka mundur të tregojë vlerat e tij në futbollin grek dhe arsyet nuk i lidh me anën sportive. Futbollisti do të nisë tërvitjen me ekipin gjerman gjatë fazës përgatitore dimërore që do të zhvillohet në Spanjë. Ingolstadi do të jetë skuadra e 7 gjermane në karrierën e Mavrajt. Ndjekim tani një blok lajme shkurt nga sporti. Cristiano Ronaldo nuk ndalet as me pushime. Ylli portugez i Juventusit ka publikuar në rrjetin e tij Instagram momente vrapimi së bashku me të birin dhe miqtë e tij. Ai ndodhet për momentin me pushime në Dubai, por me sa duket nuk u mbet asnjë moment për të mbajtur formën e tij maksimale fizike. Në pamje duket qartë dhe momenti i mbrëmjes që ai ka zgjedhur për të vrapuar së bashku me miqtë e tij. Sigurisht vetë ka qëndruar në krye të grupit duke tërhequr të tjerët, njësoj siç ndodhet edhe në momentet e ndeshjeve. Ka filluar shitja e biletave për ndeshjen e Superkupës së Italisë mes Milanit dhe Juventusit, e cila është përcaktuar të luhet në Xhedah të Arabi Saudite më 16 janar. Biletat janë në shitje për tifozët arab, por edhe italian apo tifozë nga gjithë bota, që në momentin e parë që është bërë hapja e shitjeve online, janë pronotuar rreth 50.000 bileta, ndërkohë që stadiumi Mbreti Abdullah ka një kapacitet për 60.000 tifozësh. Me fjalë të tjera, do të jetë i gjithë i mbushur për këtë ndeshje. Çdo tifoz mund të blejë vetëm një bilet, shkruhet në komunikatën e organizatorëve, ndërkohë që në rregullat e tyre ka patur edhe shpjegime si ai, ku thuhet se në sektorin e konsideruar si të beqarëve duhet të futen vetëm meshkujt, ndërsa në sektorin e konsideruar si familjar mund të ketë edhe femrat bashkë me meshkuj. Në fakt, ky sektor i fundit është lejuar që nga viti 2018 sa i përket femrave, dhe lejimi i tyre në ambientet sportive ndodh vetëm në disa sektorë. Ylli brazilian i Paris Saint-Germainit vazhdon të argëtohet në pushimet e tij. Në fillim me tekboll dhe tashmë me futvolley. Neymar mbetet në dyshën e pandryshueshme me miqen e tij Natalia Gintler. Ai vazhdon pushimet në Brazil dhe pavarësisht shqetësisë, nuk i ndahet topit. Nëse me futbollin ka vendosur të qëndrojë pushim, pak ditë më parë filloi të luante futboll ping-pong, ndërsa këtë herë zgjodhi volejbollin e plazhit, por sërish në një mënyrë spektakolare. Tirana dhe jo vetëm, edhe sot ka vijuar atmosferën e pas festave, megjithse puna filloi, ka më pak lëvizje në rrugë. Një vit i ri ka nisur. Për çudi, kafenet e shumta të kryeqytetit janë bosh. Qepenat e dyqaneve kanë filluar të hapen. Tirana po zgjohet nga festat, por jo me zhurmë. Të rriturit duket se janë kthyer punës ditën e tretë të vitit të ri. Megjithatë, atmosfera festive vazhdon ende për fëmijët. Viti i ri është shumë i bukur dhe unë argëtohem shumë. Shumë bukur. Po kënaqeni, vazhdon ende atmosfera? Vazhdon, po nuk e di tash, shpresoj se do mbyllet, se as njerëzit nuk vinë se fillojnë punët, shkolla. Unë jam shumë e kënaqur për vitin e ri, nga që shumë fëmijë imagjinojnë për babagjyshin dhe unë jam shumë e kënaqur. Të palodhur e gjen ndërrimi i viteve gjyshin e petullave. Për të, kënaqësia ishte në krye të detyrës. Punë edhe 31-shin, edhe 1-shin, edhe 2-shin. Punuam shumë mirë, po ndje lumturim punë sepse edhe shërbej tjerëve po do fitoj diçka për vete. Ndryshe nga vitet e kaluara, frutat e thata nuk kanë munguar në tryezat e shqiptarëve.
Si rrjedhoi, tregtarët kanë mbetur të kënaqur. Për këtë vit të ri kemi pasur shitje në krahasim me vitin që shkojnë më në rishë më mirë. Për mua ka shumë, ka pas shi, më mirë se sa vjet. Megjithatë, jo për të gjithë, 2019 ka nisur mirë. Do, po shumë për arsye sepse janë këtë me aparate. Vetëm me këtë qasit pak, shumë pak. Ka rënë një kja punë. Unë kam qenë me datë 1 në punë, para ditë. Dhe ishte sheshi për i bre. Normal që pastruse të lova. E në Tiranën tonë të vogël, gjen dhe nga ata që nuk numërojnë vitet. Po s'ka pra vitri, se kam dhe 3 galamaja dhe asgjë s'kam bërë. Tradita shqiptare e festave të fundvitit kthehet në një problem për shëndetin në fakt. Konsumi i ushqimeve të shumta në darkën e ndrimit të viteve dhe problemet që shkakton mund të zgjidhen duke ndjekur disa rregulla të thjeshta të sugjeruara nga dietologët. Me mbarimin e festave, kur dhe kemi abuzuar me ushqimin, mishin, ëmbëlsirat, por edhe me alkoolin, nutricionistët thonë se duhet të ndalemi sadopak. Të gjitha këto, sipas tyre, përveç se përkthehen në shtim në peshë, nga ana tjetër shndërrohen në vuajtje për organizmin, organet e të cilit nuk ishin mësuar të përpunonin këtë sasi ushqimi të mbingarkuar me kalori. Kryesisht organet që mbingarkohen kryesisht nga alkooli dhe nga sheqernat janë padyshim mëlçia, janë zorët të cilët duhet të tresin ushqime të cilat janë shumë të rënda për të. Normalisht në një pjesë të rasteve, sidomos tek femrat, është edhe lëkura. Mjekja nutricioniste sugjeron një detoks të organizmit me një herë këtë ditë, me lëngje dhe çajra për të nxjerrë jashtë toksinat e akumuluara, por edhe kujdes me ushqimin. Një detoks me fruta dhe perime minimalisht për një javë. Detoksi me fruta dhe perime do të thotë që vaktet të dominohen nga sidomos mëngjesi dhe darka të dominohen nga smoothie me fruta të integruara këtu fara, tërshër, apo edhe mjalt edhe kryesisht qumështra bimor. Ndërsa dreka dominohet nga sallatrat, jeshilet, nga brokoli, lulelakra, por padyshim mund të ketë integruar edhe peshkun apo filetot e pulës. Ndërkohë, një detoks më të gjatë dhe më të kontrolluar duhet të bëjnë ata që vuajnë nga kolesteroli në gjak apo mëlçia. Personat me probleme të mëlçisë apo edhe me persona me probleme të zorrës. Në këto raste, këta persona duhet të jenë shumë kujdesshëm, që do të thotë detoksit e këta duhet të jetë më strikt, që do të thotë që ne do marrim kryesisht perime dhe fruta, por në një kohë më të gjatë. Ky regjim ushqimor nuk është vetëm për vajzat, të cilat më shumë e bëjnë për të dukur bukur estetikisht, por për të gjithë, në mënyrë që të mos kemi probleme me shëndetin më vonë. Librat më të mirë që keni lexuar pritet që të jenë edhe skenar të disa prej filmave që pritet të shikoni këtë vit në kinema. Ata që dëshirojnë librat duhet të bëhen gati. Disa nga filmat që do të shohim